Ndodhemi midis rrugës Panorama dhe rrugës Butrinti, në një objekt të sapo përfunduar dhe ky është kati i fundit i tij. Pamja që ju mundëson është mahnitëse. Ky ambient, ky penthouse, shitet në një situatë të tillë ku të gjitha punimet do të jenë të përfshira në çmim sipas kërkesës së klientit. Kjo është edhe arsyeja kryesore pse nuk është mbyllur me muraturë dhe me dhomat përkatëse. Siç ua thash, sipërfaqja totale është 140 metër katror. Ju keni të drejtë të bëni zgjedhjen tuaj, planimetrin që ju doni për këtë sipërfaqe, kati, dhe po ashtu vetë ne e kemi një planimetri dhe një plan mobilimi për këtë ambient. Në çmimin e këtij penthouse ju po ashtu keni të përfshirë dhe sipërfaqen këtu që ju mund ta shfrytëzoni si një hapësirë magazinimi dhe depo, dhe po ashtu hyrja do të jetë e dedikuar në fillim të shkallëve me portë enkas vetëm për këtë njësi, e cila do t'ju mundësohet po ashtu edhe kjo nga ndërtuesi.